Me vlami i jep shpresa të më dha. Çdo gjë do të rregullohet dhe ti do të bëhesh e imja. Pa diskutim që me vlani është një ndërtim të më të pëlqyer të programit dhe vendin e tij nuk besoj se do ta zërë ndonjë konkurent tjetër mashkull. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai është pëlqyer jo vetëm nga vajzat, por edhe nga i gjithë publiku shqiptar, për zgjuarsinë që tregoi, por edhe për djalin i cili ishte mjaft i afruar me familjen dhe të afërmit e tij. Me vlani, kishte sakrifikuar shumë për familjen duke udhëtuar drejt Gjermanisë dhe duke punuar për një jetesë më të mirë. Ai u kthye për t'i ndihmuar dhe sigurisht që të gjente edhe dashurinë e jetës, gjë e cila nuk ndodhi në program edhe pse ai doli çift me Letianën. Ata të dy përfunduan rrugët e tyre shumë shpejt. Në një foto të postuar kohët e fundit, Mevlani ka shkruar: "Mevlani ka dashur të tregoj nëpërmjet këngës që nëse çdo gjë do të rregullohet, edhe ti një ditë mund të bëhesh e imja." Ka qenë bishkrimi, i cili sigurisht godet instiktin e të gjitha femrave dhe vajzave të cilat duan të dinë më tepër për gjendjen emocionale dhe shpirtërore të Mevlanit, nëse ajo është e zënë apo e lirë për një vajzë tjetër.